Nik Xhelilaj ndahet nga aktoria turke, aktor i njohur shqiptar, po kor sukses jo vetëm në shtetin turk, por edhe në Gjermani. Vitin e shkuar media turke shkruajton se Nik Xhelilaj dhe aktoria Gonxhe Bahadir ishin në një lidhje prej 8 vitesh. Romanca mes tyre mbajtur larg syrit të publikut thuhet se ka nisur që në xhirimet e filmit Qyteti i Humbur, por me sa duket ata i kanë dhënë fund lidhjes së tyre. Mediat e huaja raportojnë se shkak është bërë distanca mes tyre dhe udhtimet e shpeshta të aktorit, karriera e të cilit është ndarë mes Turqisë dhe Gjermanisë.